sjell këngët të cilat mbesin në kujtesë pavarësisht sa vite mund të kalojnë. Kësa herë do të jemi të kënga Amo Kujton, që vjen e kënduar nga Naser Berisha, është kënduar në original nga Naser Berisha, por në ndërvite është kënduar edhe nga shumë artistë të tjerë, dhe kështu ka bërë që kjo këngë të rezistoj kohës. Që që shojmë bashkë këtë material dhe gjithashtu mësojmë pak sa i përket historiku të këti projekt. Naser Berisha është këngëtar i cili identifikohet me zhandrin pop rock. Këngët e tij janë prime të ndryshmeve të cilat janë të njohura për publikun shqiptar. Karriera e tij muzikore filloi qysh në moshën e re, të cilin aktivitete vazhdon edhe në ditët të sotme. Kam vazhduar të jem aktiv sa kam pasë mundësi. Realisht në vitet e para, fillimit kanë qenë nga vitit 2000 deri në vitin 2006-2007, ka qenë ajo euforia e albumeve të mija, dhe të hitëve të mija që i kisha në atë kohë me Do të doja, Blondina, kështu me radhë, dhe të isha shumë aktiv. Edhe në botën përëndimore në gjithandej, të në Gjermani, në Zvicër, në gjithandej, në Austrika, jetu në Shqiptarë, por edhe në Kosovë gjatë pushimit, sa visha këtu, dhe të kisha shumë kërkesa dhe shumë koncerte e gjitha tjera. Një ndër këngët e karrierës e tij është kënga A Më Kujton, për të cilën artisti flet në vazhdimsi. Këngë do të të kisha shkruar në vitin 2002 muzikën, kurse tekstin e kisha filluar, por kurse se nuk e shqipsha që nuk është nuk e ju përshtatë shumë lisë melodike që në kisha krijuar, dhe kontaktua një shoktimin një Gjeli Laziri, cili e ka bërë tekstin për këtë këngë, dhe në kombinim të tëtë mes tekstit tina dhe muzikës time i ngjizuam në albumin e dytë, e kjo nda pastaj u vequa si këngë hit i ati albumi, albumi që e gjurëmët, kurse kjo kënga që e ta më kujton, por me kalimin e kohës pasi që në referend përmendë që u shpesh Blondina ime, publiku e ka marrur edhe si titull këtë dhe e ka përë si Blondina ime si këngë, edhe pse në zyrtarisht do tëtë titull në ka më kujton. Sigurisht, po, të ashtu është një këngë e cila edhe sot dëgjohet dhe këndohet. Po, sakt. Dëgjohet dhe këndohet, dhe që është më interesant dhe në atë kohë, ishin kohra e videoklipeve, kur bëshin videoklipe me një skenar, me një regjisor, kur i gjithë e këtë se gati 5 dit, 6 dit, 7 dit për një videoklip. E pikërisht kjo këngë i takon qasaj kohë dhe qati niveli, kur ne i gjiruam sigurisht 4-5 ditë dhe me kohën që ata që të njofin këngë dhe e din, halën e sporteve këtu në Gjilan dhe të shtruam me zalë, me rërë, e pas ta i ndezëm diku një 500 qirin, edhe ka qenë atmosfera që nuk ishte përdorë rast një herë më parë në një videoklip, pas ta i në mundësit e tona primitive të thajmë ashtu, e simuluam si kur me helikopter të gjirohi, e realisht ishte një kamerë e lidhur me një konopë, e cila u sinte qatë tërkohës të ndimua në salë dhe improvizuam një situatë që deri në atë kohë ishte erisi për videoklipet e tona shqiptare. Gjatë procesit të ngjizimit të albumeve, do të të ne ishim dikon 5-6 instrumentist që mërnin pjesa dhe ngjizonim këtë album, dikon 2 javë kemi bërë punë masive, efektive, do të në studio. Gjatë procesit të këngëve ti e shef pak a shumë se cila këngë do të dalohet nga videoklipi, sepse i ndëgjon shumë shpesh, gjatë aranjimit tyre, gjatë këndimit, edhe që nga fillimi menduam se kjo këngë do të dalohet nga këngët e tjera të albumit, por nuk e dishim se sa do të peshoj dhe sa do të ketë një jetë gjatësi kjo këngë. E pastaj me videoklipin jashtëm një vlerë të shtuar kësaj këngë përmes imazheve të cilat i krijuam përmes asaj këngës, dhe se cili të ri në atë kohë ju duket që po e përjeton vetë vetën, sepse kjo ngjarje pikrisht bëhet për një kohën e shkollës së mesme ose fundi shkollës së mesme, kur të rrit zakonisht dashurohen e kanë ato dashuritë thella. Sipas qysh, çfarë ka bërë të veçantë këtë këngë? Teksti është një tekst me të vërtet shumë i mirë, dhe të ka e përshkruan jetën sakt në një trio i cili gjatë tërë kohës dhe të t'i kujtohet një vajzë nga Rinia, në kohën kur ka qenë shkollë në mesme dhe ka dalë e ka pritur, që fësa e nuk ka qenë njëtë në klasë me te, apo njëtë në shkollë dhe ka dalë e ka pritur para shkollës. Këto e në ato kujtimet dhe pastaj
kalimi kohës dhe i kthehet kënë kohë edhe i thot a më kujton krejt këto e lidhën se besoj që këtë tekst i ka pjet gjdo të riu që e ka prejkë sidomos në qëfëse jo e tërë këngas paku një pjesë, një refren apo një strofe kësaj këngës e ka prejkë me jetën e vetë që e ka lidhë edhe pas taj natyrisht që e ka ndjerë si këngë të dedikuar pikrisht për atë person. Albumin e dytë ishte kënga e daluar nga albumi dytë kjo këngë dhe mbjetoj kohës edhe sot për asaj dite kur unë gjithmonë e këndoj dhe tëtë nuk është e mundër që ta përfundoj mbramin ku performoj live që mos ta këndoj së paku dy herë dhe tëtë një herë në pjesën e parë dhe një herë pas pauzës në pjesën e ditë. Që më kujtojt për shambull në atë kohë tash kur e kam shkruar këtë këngë dhe tëtë nuk në shtëpi nuk i kisha endë studion e sofistikuar në atë masë që të ishte gjithka digitale i kam pasur një mikser, një mishpull që i thojmë në Gjermania atje, me një kaset, thjesht kasetat e kohës kalume, një katër kanal që do të shfrytëzoja dhe mundoja që ta bëja demon. E qka i kam ra pishmonit më vonë për këtë punë ka qenë se më vonë, kur fillova ta modernizoj studion e shita pikrisht atë, e do të gjitha këngët e albumit para dhe dyta që i kisha shkruaj tërvet i kam pasur si kujtim që i kam bërë pikrisht nga jo, nga i mishpull t'i vogël me një kaset, edhe jo që kishte shumë lera jo a i mishpull, po dojshë ata modernizoja pa e pasur në ndjenjen se kam e arë koha që edhe pas 3 dekadave ose 2 dekadave gjysë të flasin pikrisht për këto këngë, pikrisht për këto demo këngë cilat ishin krijuar s'pari, e tash më dhimë se kam shqitu në atë kohë sepse ka një vlerë të madhe dhe ta kishte si kur ta kisha në pronësia dhe më të tje. E kjo më kam vetur pak pikë që nuk e kam bajtur deri sotë. Nasër Berisha veqohet për këng